najkanë qitin grup, jenë mënu më nash vesh në format ndryshme me montajja, me të li farloj gjona. Ka që para nëse dhe më të afshi postimi? A ka ndo një prej shkupit, a ka ndo një kështu, ashtu? Na kanë që foto si shumë aparosh, këto pare i kine se dhe në ordinat me mu. Të taj shkrujke se kena mjë vendos bomba, një që najre. Një grup në cilin promovoj pedofilia, edhe prostitucioni, ku përdorishin fotografi të vajzave dhe grave, ma dje ju cekje edhe një çmim për të kryer shërbime seksuale. Pra, ka pasur rasti kur ka pasur edhe të mitur, të kësa publikoj, të risa kryinin akte seksuale, pasaj kërcënonin, thonin që ka që para nëse dëmë të afshi postimin, shkrimin, foton, tazë. Ka raste kur edhe ju është kesh përdor nga ish partnerët e tyre fotografia dhe janë publikuar atë, ka pasur kërkesat të tipit të ndryshëm që a ka ndo një prej shkupit, a ka ndo një kështu, ashtu. Po, repan që më të vërtit kemi të bëjmë me një grup. Qka pasur? Ma njëfësh. Viktim kemi qenë edhe ne, dhe të na kërë kemi publiku lojme, nuk e kemi pritë se edhe na kemi me qenë pjesa ati grupi. Do të thotë gazetarët insajderit, jënë linqu, në kanë marë fotet e tona, prej Facebookut, këna pas fotet publike, të hapëna, në i kanë qitë në grup, jënë mënu më nash vesh në format ndryshme me montajja, me të li farloj gjona shpali dhe që i kanë buata, po ashtu e kanë publiku dhe numrin e redaksis, në numrin e redaksis e kena të hapër për publikon në Facebook, do të thotë e kanë marë numrin dhe e kanë shkru emrin e një vajze, kinëse është njëra nga vajzat, kinëse është njëra nga na Donjeta, Valmira, nuk di që kanë vendosë emrin ati numri. Me shumë gjastë, që ta kontë tona që kanë qenë, kanë qenë, i pashë kanë gjitur numri redaksis. Unë kanë pjetë qindra njerës, në kanë që foto si shumë aparosh, këto pare i kine, se dënë më ordinat me mu, ata nuk e dishin se kujtë jenë të i shkru. Edhe kur ja këthesh me mesajnë, adine që jenë a gazet, jenë e të shkru një insider, me njëherë po, do të thotë, mas kësoj, kërë e morën vesh, unë nalën, mas një kohë, edhe u shukatën zhjithojnë shqiptarëske, edhe unë nalën nuk falën ma, nuk shkrytën, asë nuk thërën, nuk e ditë qysh, a u morën vesh në grupë, nuk në atirë ma, a të shka veç e kënë. Po, do me thonë tirit e kemi patë, me në ditës qëndra, mos harojnë me specifiku që kena pas edhe kërcënime. Do të thotë njëni që ka thonë që është administratori grupit, tash me një emër tjetër, me një emër fake, do të thotë a shkrujke se kena mjë vendosë bomba, mjë që najre për këtë shkrim që e keni bo, jësë mundeni me në nalë, na veç kena më rritë, do të thotë veç shkojshin të udhezë shumë e ma shumë. Po, edhe duat përmend edhe për presionin dhe ndikimin që kemi pasur si media ne, dhe pastaj kanë filluar dhe media tjera të raportojnë, është që ne kishim informacion qysh heret për ekzistencën, pra atë grupit, por ka qenë policia e Kosovës, jo me cilën kam qenë vazhdimisht në kontakt, dhe na kanë lutur që një herë për një herë të mos publikojmë diçka. I kemi pritur për një periudhë rreth një muaj dhe nuk kemi publikuar asgjë, dhe për dirisa kemi parë që nuk po ndërmerret diçka konkrete, e kemi marrë pra vendimin që ta publikojmë dhe t'i bëjmë publik këto bëma denigruese, diskredituese materialet pra që të publikoheshin të grave dhe vajzave, sepse kishte shumë presion dhe kishte shumë probleme filluan, u diskutuaj që shumë gra dhe vajza mund edhe të avrasin vetën për shkakt këtyre. Njëjt duat të kësoj këtu, njëjt si që ndodhin në Durrës kur për raportuanim për një 21 vjeqare, cilës ju shpërnda fotografia në përjetës sociale dhe murin bi 30.000 shikime dhe njëjta ishte 93 fëmijeve dhe kishte bashkëshort dhe përfundoj e vrarë.